Po tha, s'ke ku të bish mo, se je ngrop. Kurse unë ndoshta nuk bi. Urdhno, po unë pas e kam kujdes, o tha. Ta konfirmoj brother, kjo ka rëndësi. E kupton çfarë çfarë. Kjo ka rëndësi. Ore, trauma të 3 janarit. 3 janarit trauma, shohim sa i përjeton. O fratello. Sa i përjeton traumat e 3 janarit. Je jena në emisionet O, finalist me vërtet? Jo, jo, po është i vetmi. Pse finale apo? Është i vetmi. Jo, ore. Është i vetmi që e bën këtë gjë. E di pse? E di pse? Unë e di se ka çuar mirë. E ka kuptuar që është këtu. Qa thua? Edhe në zi që të bëj. Po deri tha nuk ekzistoj, o tha. Po, po. E ndrojta. Po e bravo fort, po bravo, po ramo. Ndaj me pra kush është keq, o dha. Ndaj me. Po ramo. Po ramo. Do ja dorën brother. Pse ke kanë si kategori? Ka i shport pas kamerane? Re, pas kamerane. Edhe Selin shkoi e para, e dikush E dikush ço ço deri ka marrë. E dikush tolli, e dikush tolli, e dikush tolli, se të them, të them ty. Hajde prap. U Elbasan tha. U që ka për ty. Që ka për ty më tha. Pa Elbasani, ju dum fort. Atyre, shkollë direkt. Aty brand fit. Elbasani Football Club, e si quhet Elbasani futbolli? Elbasanlin e mi ju dua. Futboll Club, po FK është. Ju puth fort. Elbasani Football Club, respekte. Shkejt. Marove, thash se kisha akoma, ço dhe e kam, am qafë se knaqe. Me ty unë, a që kishe di, a që kishe një orë, je çu pesë në kam për mua, po. Je çu pesë në kam për mua, je çu pesë në kam. Ka pas dy ditë arta, vlla. Prit se po të ndihmon brazeri, fol Jo, jo, ka pas dy ditë arta, vlla, ma që ka luftu vetëm ta ka griti, vlla. Selinen sot. Mbroje. Ha akoma vazhdo. Selina ça s'ka fol mirë për ty, hape ti mor. Selinen. U si ishe, ku ishe mor? U ça ka ba Selin për ty? Aty ku ishe ti? O, a di ça ka thënë Selin? Çu ngam ky. Ku isha unë isha aty ku ishe ti? U çu brazeri tjetër. A di ça ka thënë Selin për ty? Erbi? Erdhi radha entuziazmi. Tha, cil do me heq i tha Bledi tha. Bledi Sala, respekte Bledi Sala e do takona. E çoi shtëpi Rogertin. I tha, cil do me heq tha që do me heq nga këtu Rogertin. Okej. Edhe dy veta tha që s'do me i pas e qa griu Mirin edhe Rogertin e filloi Miri mirë i tha ça të mirë e ka Miri. E ça të mirë kisha. Ju turr tana të mirat tuja te tana është gentleman e kështu po i tha po tha po Rogertin doshe me heq tha po ne gja të mirë se qa grivi njashtu demek që ty vlla të cilësoj të mirë asi gja të keqe s'tha për ty se qa s'thot tu. S'di gjë. Për ty bën llogarit ndryshe, a ishte njashtu mor vlla. Vetëm për të mirat pra e pyetën pra, thuj të mirë, se pyetën për të këqijat. S'ka pas faj, se nuk Pra, është bërë ti ke pyetja. gri Selin sot. Ti ke lanë dy ditë të shkëlqyeshme Ore, për vlla. këtë çfarë pyetën, se unë jam kurioz se nuk e pashë atë intervistën. Por, a ndryshon gjë këto 7 ditë? Ore, për çfarë, ore po bëj muhabet, mirë për çfarë pyetën se unë s'e pashë dot. Sa i Fakt, edhe tregon. ty të pyetën jo West Side, jo Kaqe? Se pyetën për gjana tamam serioze. Po qysh, se pyetën për veten, jetën, ku di unë personale, vetëm grupin e pyetën. Jo, pyetën e pyetën e pyetën për gruan e vet. Ça pyetën? Jo, jo, e pyetën. Ça pyetën u përgjigja. A do ndihesh ti keq se nëse e pyetën e pyetën. Ça do mendojnë gruaja për ty, i tha Troçki. Mirë është ngritje fratello. Unë u përgjigja ça pyetën. Po pyes çka kanë pyetur se s'e kam parë. Po. Ti e përgjigj, ti e përgjigj për nga gjithë. Ai thellë sa ka hy ai. Pyetën për Brikenën, shkoi nga gropa. Si ka mundësi mor vlla fole për mu prap. O tani. Numërove. Tani, tani. Numërove sa herë? O 100 herë vlla. Numërove. Si ka mundësi tha dhe Selin tha po ky mor. Fakt nuk le vetëm, se më fuste edhe mu. A numërove? Rogerti dhe Miri. A numërove? Rëndësi ka ti keni numëru sa i flas për ju. Ajo do të jetë e rëndësishme. Po merr i letër e mirë, po mos u fshi me duar, po merr i letër. Merr i letër. Por Selini ishte vetëm pozitiv pro teje. Një diçka të keqe me ty s'ka thënë. Mbase s'e kam Pra automatikisht, jo, ishte intervistë për ta fut në gjumë atë shkretën. Pa të rrejt. Rris tash ju bë qefi Mirit. I buzëqesh Jo, po edhe ky e pranoi. S'bën, s'bën qefi. Ishte intervistë për ta fut në gjumë. Selin. Mu personalisht s'është se më pëlqeu shumë intervista pyetjet. Thash. Po vlla e futën në gjumë. Mund të ishte një pyetje ma, mund të ishte një intervistë çik ma, ku di unë, më interesante. Ajo kur kur doli tha që intervista më e mirë tha që mund të kisha bë. Hmm? Po flasim këtë vështrimin, s'është se po gjykoj. Unë s'e dëgjova, unë dëgjova vetëm pyetjen e fundit që i tha kur do i kalosh pushimet. Çik më interesante. Pushimet, pushimet ku do i kalosh, okej, tha ku do i kalonte dhe kaq. Pushimet, për pushimet e kemi pyet gjithë këtu muhabet. Për edhe mund të ishte. Faktikisht po flas me ty. Mund të ishte një pyetje çik më. Ti deri çfarë po flisje me mua, po vdis, u çove pesën kam për mua. Po. Unë? Po. Me dhoni një argument më. Do çosh prap. Ço prap. Një argument. Bubi. Jo, jo, emri. Ja. Do të vi tur pra, dëgjosh intervistën time, mos marrësh vesh se ka emrin qeni im. Si e ka parë zotin Selin? Unë e thash. Jo, na u duk sikur, ej, a ta them troç? Jo, Sikur ishte planifiku Bledi për me të fut në gjumë motër. Po, fiks. Që mos me fitu gjati. Me Blendin Mero ti. Mos vin keq. Mos vi keq. Kaq. Me Blendin Mero. Po për mirin pse fole mirë? Se ke shajt një moment. Ua, po paska dëgjuar gjysmën e intervistës pra. A nuk. Ciao.